Shqipëria është duke negociuar me Greqinë për të zgjidhur divergjencat dhe mosmarrveshjet e veta dhe kjo është një nga çështjet që bën pjesë në detyrimet që duhet të plotësoj gjatë vitit që vjen për të mundësuar hapjen e negociatave në 2019-ën. Si po shkojnë negociatat, zoti Pushati, dhe a keni konsensus të dyja palët lidhur me marrveshjen e detit që të dyja palët thonë që po ecën, por ende kjo marrveshje nuk është e konkretizuar. Faleminderit. E para, duhet ju falenderoj për sqarimin që u bë për opinionin publik vendas në lidhje me kontributin e secilit prej vendeve të Ballkanit Perëndimor në përballimin e fenomeneve që kanë lidhje me emigracionin e paligjshëm që origjinën kanë për shkak të konflikteve dhe varfërisë skajshme në lindjen e mesme. Personalisht kam shoqëruar kryeministrin në takimin me presidentin Tusk. Nuk ka qenë pjesë e diskutimit, por në konferencën për shtyp është përmendur nga ana e presidentit Tusk si një prej sfidave me të cilat përballen shoqëritë në vendet e Ballkanit Perëndimor. Pa dashur të komentoj as pak mënyrën se si është komentuar në mediat shqiptare, shpresoj shumë që sot ka marrë një përgjigje shteruese nga një përfaqësues i qeverisë gjermane dhe nga një përfaqësues i qeverisë shqiptare. Lidhje me pyetjen e dytë, ne jemi në një dialog intensiv me Greqinë. Koha është e rëndësishme në marrëdhënie ndërkombëtare, në disa raste madje është kritike. Kemi hedhur hapa substancial për disa çështje të cilat konsideroheshin deri para pak vitesh tabu. Jemi në tryezë qoftë për çështjen e kufizimit zonave detare, ashtu edhe për sa i përket çështjeve që kanë bënë me menaxhimin e kufirit toksor, menaxhimin e incidenteve kufitare dhe piramidave. Po nga ana tjetër, për fat keq, shohim qartë dita ditës që ka një strategji të orkestruar për të mbajtur peng dhe për të mos lejuar që marrëdhënia shqiptaro-greke të çlirojë energjinë që ajo mundet. Duhet ta kuptojmë shumë qartë që e para nuk ka qenë lehtë të ulesh në tryezën e bisedimeve, qoftë edhe për çështje ekzistenca e cilave mohohej. E dyta, në një tryezë të bisedimeve nuk triumfon në asnjë lloj rrethane vullneti i një anshëm, por parimet e zdretës ndërkombëtare, barazia e palëve në një proces i cili tani më ka rreth 10 vite për sa i përket çështjes kufizimit zonave detare që diskutohet në formate ndryshme me një intensitet shumë më të madh nga 2014-a e këtej. Duke ndjekur debatin, por jo vetëm debatin mediatik, por edhe konsultat e ndryshme politike që kam zhvilluar për këtë çështje, bazuar edhe në autorizimin që ka lëshuar presidenti i Republikës dhe plot fuqishmërinë që më pas kam lëshuar për gjithë ekipin negociator, kam vënë që në disa raste ka edhe paqartësi për çfarë kërkohet të arrihet. Ne besojmë se jemi në një rrugë të mbarë për të arritur një marrëveshje për të tre çështjet që unë shpjegova, qoftë në det apo në tokë. Një marrëveshje e cila do të jetë e zbatueshme, një marrëveshje e cila do të jetë e drejtë, një marrëveshje e cila do të jetë shumë më e mirë se
ato që kemi parë në të shkuarën, edhe për faktin që ne kemi nxjerrë disa mësime të hidhura nga gabimet e së shkuarës, pavarësisht se ato që kanë bërë ato gabime, sot për sot bërtasin më shumë në çdo lloj media, si gjoja coptim të trojeve shqiptare, apo tradhia e radhës ndaj kombit shqiptar e kështu me radhë. Mendoj se gjithë aktorët politik kanë nevojë që të sillen më përgjegjshmëri për sa i përket kësaj dosje. Nuk e di në rast se ka një strategji të mirë përcaktuar apo thjesht është koincidencë fakti që si opozita në Greqi ashtu dhe opozita në Shqipëri duket që ndajnë të njëjtin qendrim për këtë çështje. Fakti që ka kundërshtime qoftë në Shqipëri ashtu dhe në Greqi për atë çka ne po bëjmë me palën greke, mendoj se jemi në rrugën e duhur. Faleminderit.